E mu ma s'keqi, ma s'keqi që po më vjen, krejt tu e dit, tu e dit, tu e dit, komplet, edhe kur i shoh popullata jonë, bile bile prej artikujve të shkive mos bleni, mos hani. Nuk po ju thom është haram. Ama vallahi, kur ai shkavi po thot, po më tregon një tregtar edhe dje, prodhues vërtet me fabrikë, po më thot, a unë ju kom kallzue për prodhimeve të Abit, kur ka shku para 8-9 vjete në Visat me shit për herë të parë, i ka thonë, jesi ti dosho do nas otrovish, ti na ke ardh tu me na helmu neve prodhimet e Kosovës. Ky tregtari i djeshëm po më thot, e po më tregon, po thot, ik, ik, i ka thonë shkavi, Ti ke ardhë po do me m'i helmue fëmijët e mi, a? Me prodhimet e tua. Kqyre. Mirë, ai kur po di me thonë qështu, pse ti s'po dish me thonë kur po hish aty në supermarket, në vetëdije të shtetit tand, të popullit tand, me, me marrë prodhimin e vendit, me hongër të durve tua? Mirë mo akoma ka asi njerëz që ju ka bllokue truni nuk i punon, e po shkavi di me prodhu vaj ka traditë po thot. Edhe qështu me gjeste po paraqitet, akto, po aktoron, aktron, vaj ka traditë o hoxhë, PKB. PKB, e dini PKB-ja çka është? Poljoprivredni kombinat Beograd. PKB o hoxhë. Vallahi kështu po thot. Vallahi ka prodhime vendore, vallahi ka të mira, vallahi. Po baj be, merrne me mend, tomël s'kemi të mirë. Kur po kqyri, po pi ujë dikund qëtu nëpër ndonjë restorant, kur po ma bjer rosa. A s'ka ujë të Sharrit, a? A s'ra dje ujë i madh në sabah? A pa çfarë shi i madh ra pi Allahut subhanahu wa ta'ala? A s'kanë malet tone a uja? A s'kemi gota ku me i mush plastika? Pse po e blejsh ti atë rosa? Ujë Dunavës. Se kush e di ka po vjen? Vetëm me qatë mentalitetin e mbrapsht. Prandej, shikoni o vllazën musliman, o musliman, dine hakin e vatanit juj edhe hakin e jetës juj në vatanin e juj.